Përshëndetje zonja dhe zotrin, ky është edicioni qendror i lajmeve në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera do të ndiqni. Dhunohet barbarisht avokati Sokol Mëngjesi, një nga autorët në pranga tre të tjerë në kërkim, nën akuzë për vrasje të funksionarëve publik në tentativë. Rritja e premtuar e pagave për administratën publike do të bëhet duke nisur nga data 1 korrik. Qeveria premton mbështetje edhe për pensionistët. Komisioni i posaçëm antikorrupsion parashikon ndërhyrje ligjore dhe institucionale për reforma të reja, por opozita refuzon pjesëmarrjen. Zyrtarët europian pranojnë se procesi i Bolonjës nuk ka dhënë rezultatet e pritshme. Rama propozon një aleancë me problemet e arsimit. Vjojmë gjërësisht me lajmet. Avokati Sokol Mëngjesi është dhunuar barbarisht me sende të forta këtë të mërkurë në qendër të Tiranës. Ai është dërguar me fraktura të shumta në spitalin e Traumës, ku ndodhet në gjendje të rëndë. Policia identifikoi 4 autorët dhe porositësin e krimit, ndërsa 2 të tjerë tashmë janë në pranga. Sipas policisë, shkaku i sulmit brutal është bërë një konflikt për pronësinë. 4 persona kanë dhunuar me sende të forta avokatin e njohur Sokol Mëngjesi. Autorët janë identifikuar si Romario Tabaku, Elton Kasaj, Drival Dalia dhe Dorian Alia. Ky i fundit u vedorzua para autoriteteve pak orë pas ngjarjes, ndërsa 3 të tjerët janë në kërkim nga policia. Drejtori i policisë së Tiranës zbuloi se avokati është dhunuar për shkak të një çështjeje gjyqësore të ndjekur prej tij. Disa nga trashëgimtarët nuk kanë pranuar të plotësojnë kushtet ligjore të kontratës së nënshkruar me studion ligjore Alterum SHPK. Por në vijim të veprimit hetimore dhe procedurale, është shoqëruar shtetasi Dritan Jani Nano, 58 vjeç, banues në Tiranë, i cili u ndalua me iniciativë, i dyshuar si organizator i kësaj ngjarje të rëndë kriminale. Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë kërkon ndihmën e publikut për lokalizimin dhe kapjen e autorëve dhe për çdo informacion të vlefshëm që do të çojë në kapjen e autorëve, vend dispozicion shumën prej 20.000 euro. Autorët me leva e sende të forta dhunuan mëngjesin e sotëm avokatin Sokol Mëngjesi. Sulmi ndodhi rreth orës 8:50 minuta në zonën e Ish-Bllokut në Tiranë, sapo avokati kishte dalë nga kopshti numër 31, ku kishte çuar djalin e vogël. Avokati që njihet edhe si një nga mbrojtësit ligjor të ish-kryeministrit Sali Berisha, u dhunua në një zonë të populluar dhe të mbuluar nga kamerat e sigurisë. Nga ajo çfarë kanë filmuar kamerat e sigurisë, autorët kanë qenë të pamaskuar, por të veshur me kapele dhe me rroba të zeza. Sipas burimeve, autorët i janë afruar avokatit dhe kanë goditur fillimisht me grushte. Në kamerat e sigurisë shihet qartë se avokati i ka njohur autorët dhe ka folur me ta. Pas bisedës së shkurtur, autorët e godasin dhe me sende të forta avokatin, duke i shkaktuar dëmtime në kokë dhe në trup. Sokol Mëngjesi është transportuar menjëherë në spitalin e Traumës për të marrë ndihmë mjekësore. Burimet spitalore shprehen se ai ka fraktura në kokë si pasojë e goditjeve me sende të forta dhe po i nënshtrohet kontrolleve mjekësore, ndërkohë që pritet të merret në pyetje nga hetuesit. Ai është vizituar nga drejtori i policisë së Tiranës, Tonin Vocaj. Sokol Mëngjesi është një nga avokatët e ish-kryeministrit Sali Berisha, i cili është në arrest shtëpie i akuzuar nga SPAK për aferën e korrupsionit me ish-kompleksin sportiv Partizani. Avokati i dhunuar është vizituar edhe nga Argita Maltezi në ambientet spitalore. Kryeministri Rama tha këtë të mërkurë se rritja e premtuar e pagave për administratën do të bëhet realitet duke nisur nga data 1 korrik. Ai premtoi mbështetje financiare dhe për të moshuarit, sidomos për ata që marrin pensione në 150 euro në muaj. Nga 1 korriku punonjësit e administratës do të përfitojnë shtesën e pagës të premtuar nga qeveria, duke çuar kështu nivelin e rrogës mesatare në vend në 900 euro. Qershori është muaji i fundit me këtë pak që keni dhe me kryerjen e gjithë procedurave me departamentin e paga e radhës do jetë paga e rritur. Edhe është në fakt një rritje shumë e konsiderueshme po të marrim parasysh totalin. Do të thënë nga 10 në si 10 janë rreth 400 milion në total.
Gjatë një takimi dedikuar motivimit të administratës publike, Edi Rama njoftoi edhe ndërhyrje në skemën e pensioneve në favor të të moshuarve. Na duhet, dhe besoj këtu jeni dakord, që të shikojmë pak, pak më shumë se si të bëjmë edhe pjesën më të vështirë, më sfiduese që është duke filluar nga pensionet më të ulta, të rrisim mbështetjen për pensionistët. Kryeministri u ndal edhe te korrupsioni i administratës duke shtyr drejtësinë që ta luftoj më tej atë. Në objektivat e qeverisë është që të motivoj administratën duke u treguar fleksibël në oraret e punës dhe duke ndërthurur punën e saj me inteligjencën artificiale. Komisioni i posaçëm antikorrupsion do të ketë 11 anëtar nga shumica dhe opozita. Projekt vendimi parashikon që komisioni të përmirësoj praktikat e mirëqeverisjes përmes ndryshimeve ligjore dhe institucionale. Pakor para votimit në parlament është publikuar projekt vendimi që përcakton fokusin dhe përbërjen e komisionit që do të luftoj korrupsionin dhe do të realizoj reformat të cilat nevojiten për integrimin e vendit në bashkimin evropian. Në këtë dokument sqarohet fokusi i punës së komisionit, i cili do të funksionojë deri në shpërndarjen e këtij parlamenti në marsin e vitit të ardhshëm. Përmirësimin dhe konsolidimin e praktikave të mirë qeverisjes në të gjitha nivelet, themelin e luftës kundër korrupsionit dhe forcimin e mëtejshëm të zbatimit të ligjit duke patur si udhërfyes gjetjet dhe rekomandimet e raporteve të Bashkimit Evropian. Funksionimi i komisionit ngjan në disa momente me komisionin që u ngrit në vitin 2015 për reformën në drejtësi dhe njësoj si atëherë me anëtarët e komisionit do të punojnë ekspertë vendase të huaj, por mbi të gjitha puna e tij do të monitorohet nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Bie në sy se në këtë dokument nuk flitet për konsensus me opozitën, por specifikohet se do të bëhen përpjekje që ligjet të miratohen nga një shumicë konsiderueshme e deputetëve. Komisioni do të ndërmarrë të gjitha përpjekjet për të miratuar dokumentet përfundimtare nga një shumicë konsiderueshme e deputetëve, duke e konsideruar kritike që ushtrimi të gëzojë mbështetje të gjerë dhe të pasqyrojë nevojën për ndërtimin e konsensusit që Kuvendi, populli shqiptar dhe partnerët ndërkombëtar presin nga Komisioni i posaçëm parlamentar. Në përbërje të kësaj strukture me 11 anëtar do të jenë kryetarët dhe nën kryetarët e komisioneve të përhershme parlamentare. Partia Socialiste do të ketë drejtimin dhe shumicën e anëtarëve, ndërsa opozita nën kryetarin. Puna e komisionit do të ndahet në dy faza. Në fillim do të bëhet analiza e situatës dhe në fazën e dytë do të miratohet një plan kombëtar veprimi ku do të rekomandohen masa konkrete për ndryshime të mundshme ligjore dhe institucionale. Opozita nuk ka ende një vendim për Komisionin e Majorancës për luftën ndaj korrupsionit. Rithemelimi i drejtuar nga Sali Berisha ka akuzuar qeverinë se ka kapur çdo institucion, dhe sipas demokratëve fenomeni nuk mund të luftohet nga vetë të korruptuarit. Demokratët e drejtuar nga Sali Berisha kanë vendosur mbledhjen e grupit parlamentar të mos marrin pjesë në komisionin që kryeministri Edi Rama e propozoi si mekanizëm për të forcuar luftën kundër korrupsionit. Kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi theksoi se majoranca po e përdor për propagandë tezën e antikorrupsionit, duke vënë në dukje se për këtë çështje nuk ka pasur asnjë konsultim e për më tepër asnjë deputet ende nuk e ka marrë projekt vendimin i cili do të diskutohet e do të votohet nesër në parlament. Ne kemi marrë një vendim që nuk e mbështesim me votë ngritjen e këtij komisioni. Do të merrni pjesë pastaj me deputet? Po tani ç'a do me thon kur ne nuk mbështesim çfarë do thot kur ne nuk mbështesim ngritjen e një komisioni, nuk japim konsensusin se nuk jemi pyetur për ngritjen e një komisioni, si mund të marrim pjesë në një komision që e ngren si çdo Edi Rama? Shumica e deputetëve demokratë janë shprehur kundër pjesëmarrjes në komision, pasi sipas tyre opozita nuk mund të diskutojë ligjet kundër këtij fenomeni me një majorancë që ajo beson se është e korruptuar. Qartësisht për mua nuk duhet të kemi asnjë pjesëmarrje në një komision i cili u bën në mënyrë të njashme, i cili u propozua si platformë elektorale nga Edi Rama. Për çfarë do të marrim pjesë në këtë komision? Që ne ditë martë të hënën të miratojmë rezolutën të marrim pjesë në komision e të martë të dalim protestë përballë Bashkisë Tiranës, ne për të nxjerrë velia nga bashkia dhe PS-ja për ta mbrojtur brenda bashkisë. Kush është logjika këtij komisioni? Çësia ime personale në këtë moment i bashkëqitën e grupit, kështu që duke diskutuar me grupin, kthehemi pra poshtë. Megjithatë, komisionet me Ramë nuk janë shumë simpatike.
Ndër të paktën zëra pro-pjesëmarrjes ishte në kryetarja Komisionit Ligjeve, Durata Çupi. Ka dy momente, sipas meje, asnjë vend bosh që i takon opozitës nuk do duhet të lihet bosh. Na kanë votuar demokratët, janë karriket e demokratëve që përfaqësojmë aty. Njësoj si demokratët e drejtuar nga Sali Berisha dhe demokratët e drejtuar nga Lulzim Basha kanë deklaruar se nuk do të marrin pjesë në Komisionin për Mirëqeverisjen, Sundimin e Ligjit dhe Antikorrupsionin. Po ashtu edhe kryetari i Partisë Liris, Ilir Meta, ka vendosur ta bojkotojë këtë komision. Blutë e krye qytetit kanë arrestuar autorin e hedhjes së molotovit në protestën opozitës të martën, ku rrezikua jeta e gazetarëve dhe operatorëve të medias. Ndaj tij janë ngritur akuzat e vrasjes me dashje, mbetur në tentativë dhe shkatrimi të pronës me zjarre eksploziv. Kjo bombë molotov e hedhur nga protestuesit që përfundoi në zonën ku ishin përqendruar qytetarë, gazetarë dhe operator, ka bërë që policia Tiranës të ngrejë akuzën e vrasjes me dashje të mbetur në tentativë. Ky është Sokol Bushkolaj, 49 vjeçari nga Sumana, i cili dyshohet se ka hedhur lëndën plasëse, e cila rrezikoi jetën e operatorëve dhe gazetarëve. Ai është arrestuar nga policia i akuzuar për disa vepra penale, si vrasje me dashje mbetur në tentativë, shkatrim prone me zjarr, përdorim i lëndëve plasëse të tjerë. Sipas policisë, Bushkolaj është ndaluar dhe më herët nga policia në lidhje me tubimin e datës 7 maj, po për hedhje të molotoveve. Policia Tiranës ka arrestuar dhe më herët disa protestues për sulme me molotov, pjesa më e madhe e tyre janë nga Kurbini, por që më pas ata janë lënë me masë më të butë nga gjykata. Komisionerja e Bashkimit Evropian për Arsimin deklaroi në Tiranë se procesi i Bolonjës nuk ka dhënë rezultatet e pritshme. Në takimin ku morën pjesë përfaqësues nga vende të ndryshme të Evropës, kryeministri Rama propozoi krijimin e një aliancë të ngjashme me NATO-n që të trajtojë problematikat e arsimit. Përfaqësues nga 47 vende të zonës europiane të arsimit të lartë janë bërë bashkë në Tiranë përmes konferencës ministeriale me fokus zbatimin e procesit të Bolonjës. Drejtoresha e përgjithshme për edukimin në Komisionin Evropian, Pia Hansen, duke cituar raportin për vitin 2024, nënvizoi se nevojitet në rekomandime të reja për të përballuar sfidat e arsimit të lartë, e ku baza kryesore mbetet garantimi i cilësisë. Raporti i zbatimit të Bolonjës që apo është botuar në nënvizon se ende nuk kemi mbërritur në destinacion, pasi zotimet nuk janë përmbushur në të gjitha vendet pjesëmarrëse. Komisioni mbështet procesin e rishikimit të udhëzuesit të standardeve të garantimit të cilësisë në zonën europiane të arsimit të lartë. Mirëpres rekomandimet mbi vlerat themelore, lirinë akademike dhe integritetin, autonominë institucionale, pjesëmarrjen e studentëve dhe stafit akademik, si dhe përgjegjësia publike në arsimin e lartë dhe mekanizmin e monitorimit të këtyre më lartë. Kjo është një nevojë domosdoshme për të përmbushur pritshmëritë e shoqërisë moderne. Ndërkohë, kryeministri Rama nënvizoi se duhet më tepër buxhet për arsimin, duke parashtruar edhe nevojën për një bashkëpunim në nivel organizativ. Kur shej që bota demokratike ka patur mundësinë të shpenzojë kaq shumë para për t'i bërë rezistencë një agresioni, ndërkohë në fushën e arsimit vazhdon të shtrëngohet për buxhetet. Kjo na bën të reflektojmë. Unë mendoj që ka ardhur koha që ne të ndërtojmë një NATO për arsimin. Na duhet një organizatë si NATO, por për arsimin, sepse ajo që shikojmë gjithnjë e më shumë është që urrejtja dhe mosrënja dakord për institucionet demokratike po shtohet gjithnjë e më shumë në të gjithë cepat e globit dhe bazohet në një sistem që e ushqen këtë. Vendi ynë ka nisur zbatimin e procesit të Bolonjës në vitin akademik 2003-2004 me qëllimin që të parafrohen sistemet e edukimit duke lehtësuar njohjen e diplomave dhe konkurrencë të barabartë në tregun evropian të punës për të gjithë studentët e diplomuar. Opozita premton në reformë të thellë në arsim nëse shqiptarët i besojnë me votë qeverisin e vendit. Sali Berisha thotë se do t'jepet fund modelit aktual që sipas tij ka shkatëruar arsimin dhe do të rritë rrogat e mësuesve dhe pedagogëve. Demokratët e drejtuar nga Sali Berisha kanë nisur përgatitjet për betejën zgjedhore të vitit ardhshëm. Sot lideri i opozitës prezantoi pikat kyçe të programit për sektorin e arsimit. Nga anësa e tij ku ndodhet izoluar prej pothuaj 5 muajsh, Berisha i përcolli ekipit që po harton këtë program, mesazhin se vendi ka nevojë për një reformë të thellë për të shpëtuar arsimin në Shqipëri. Ju kemi deklaruar shqiptarëve se për ne gjithçka do fillojë me investimin tek qytetari,
E ta shprehim sot se i parmi disë të parve në këtë kontekst do të jetë shkollari, nxënësi, studenti, mësuesi, pedagogu. Pjesë themelore e programit të demokratëve është rritja e buxhetit për arsimin, rritja e pagave për mësuesit e pedagogët. 5% e buxhetit është zotimi i mësolem, dy fishim dhe objektiv drejt tre fishimit të rrogave të arsimtarve. Çdo parti në opozitë ka premtuar rritjen e buxhetit për arsimin në masën 5%, duke nisur nga Partia Socialiste në vitin 2013 tek Demokratët sot, por pavarësisht premtimeve, buxheti për arsimin aktualisht është 3.3% i prodhimit të brendshëm bruto. Kjo është gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.